Big Brother VIP do të nisë edicionin e tretë në 13 janar të vitit që po vjen. Disa nga personazhet janë zbuluar, e madje edhe disa nga copëzat të shtëpisë më të famshme janë publikuar gjatë punimeve. Me anë të një fotoje të publikuar nga Lori Hoxha, duke në disa dekorime në ngjyrë të kuqe. Logoja këtë vit nuk vjen me ngjyrën blu, por me ngjyrën gold me të zezë. Spektaklin këtë vit thuhet se nuk do e prezantojë Arbana Osmani, por i është besuar Ledion Liqës. Disa nga personazhet e zbuluar që do të jenë pjesë e spektaklit janë Drini Zesho, Zamira Kita, Ekaterina Dubenik, Meri Shehu, Shegushe Zeshiraj. Banorët të tjerë që do të bëhen pjesë janë edhe Graciano Tagani, Olsi Byllyku, Cubi Metkaj, Bardhi, La Fazan, Albinako, Alfio Rotani, Senja Shoshaj, Tatjon Kushari, Lediona Gjeladina e të tjerë. Luizi po ashtu postoj një video ku të regon të shëndodhej tek shtëpia e Big Brother VIP. Nuk e din mende se çfarë roli do të ketë Luizi, pasi është përfolur që syri me logon është i tij, ose mund të jetë edhe vëllai i madh. Në një intervistë këngëtari është pyetur për këtë, por nuk ka dhënë asnjë përgjigje, por as nuk i ka mohuar ato.